Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Trixa mban fjalim, por Donaldi nuk e lë të mbarojë asnjë fjalë. Beatrix Tramosa i la mënjan të gjitha dhe hyri në shtëpinë e Big Brother VIP për të surprizuar Donaldin. Kur Arbana i tha që Trixa e pret jashtë, Donaldi u shpre, po sikur të mos dal fare, siç bëri ajo javën që shkoi dhe nuk erdhi. Por gjithsesi vendosi të dilte për të takuar partneren e tij. Kur po dilte, Trixa e thirri ta përqafonte shpejt, por Donaldi ngadalsoi hapat edhe më shumë. Pastaj ajo u afrua ta përqafonte dhe ai foli gitaristit. Motej Beatrix filloi të mbante një fjalim, ku mbi të gjitha theksoi se ka mbështetur shumë nga jashtë, por ai nuk e la të mbarojë asnjë fjali deri në fund. Edhe pse Motej u dorëzua dhe tha se nuk është tipi i luleve dhe i trëndafilave, teksa skena ishte rrethuar me lule dhe Trixa këndoi. Megjithatë, situata u zbut pasi ajo dedikoi një këngë dhe u përqafua në njëri tjetrin.